Titull kryesor të gazetave e hënë 11 nëntor 2013. Gazeta Panorama. Emërimet: atentat ndaj kreut të Fresh, tritol makinës. Shpërthimi eksplozivit dëmton makinën e kreut të Fresh në Elbasan. Vangjel Ranxha ishte kandidat për drejtori i SSH-s. Arvizu takon Ramën dhe Metën. Mejdani para 90-s u refuzuan mbetjet radioaktive. Intervist ish president: jam absolutisht kundër armëve kimike, ndikim tërësisht negativ pas 10 viteve. Protesta e opozitës Basha në shesh që të ndalojnë blerjen e votës. Analiza islamit, harta e blerjes së votave më 23 qershor 2013. Deputeti i PS-s, Peza, qeveria ka mbështetjen por edhe presionin ton. Nusja 17 vjeç denoncon vjerrin, më përdhunoi. Enveri në 44-ën marrëdhëniet me SBA do t'i çimentojmë. Ushtarakët 434 emrat që marrin pensionet. Opinion pushtetin apo Shqipërinë nga Artur Zhej, rreziku një helmimi të trefisht nga Blendi Kajsiu, pasohet nga dhunimi të drejtës së pronës nga Shaban Memia. Fotot shkreli kryeministria sipas modelit perandorak italian. Gazeta Shekulli: atentati ndaj kryekomisarit. Froku flet për herë të parë, s'kam lidhje me vrasjen. Arben Froku rofen në gjykatë me dyrtë mbyllura itinerarin e lëvizjes ditën e vrasjes së Lamajt. Prokuroria nxjerr provën, kemi përgjimet, avokati do t'apelojmë. Arvizu Terama për armët kimike. Në takimin informal marrin pjesë dhe Ilir Meta e Mimi Godheli. Meta pranojmë sa mbajnë supet tona. Zbardhen detajet e planit të SBA-ve dhe të OKB-s, ngarkesa kimike u ndahet tre shteteve. Global Security News Wire: Shqipëria, Belgjika dhe Franca, opsionet e mundshme sipas burimeve të OKB-s. Opozita protesta sot para kryeministrisë, Basha të ngrihemi për votën. Genci Muçaj, ambasadori i Shqipërisë në Turqi, në dhjetor Rama me Erdoganin në Turqi firmos partneritetin. Fiona Kopali si i njoha 12 shkrimtarë dhe i futa në një libër. Ilir Meta në punë si civil do të rrëzohet dekret. Ilar Dokle luan Shqip në Bullgari në dramën që evokon epokën e gurit. Gazeta Shqiptare: armët nga Siria, mjeksi në këmbë. Kryetari i PD-s, heshtja e qeverisë arrogancë, ndal pa përgjegjshmërisë. Protesta e banorëve pranë uzinës së lëndëve plasë, se duam më helme në Shqipëri, vendi ju është i yni. Arvizu takim me kryerët e shtetit për armët kimike, Meta përgjegjësi, ai sa na mbajnë supet. Në punë si civil nishani se shbën dot aktin konstitucionalisti Ibrahimi, kushtetuta garanton veto të but. Sot rikthehet akti në kuvent, kryetari s'është qëllimi i ndryshimi, por shtyrja disa muaj. Arben Froku konfliktet me Dritan Lamajin i denoncova, biznesmeni dihet në burg, zbardhet dëshmia në gjyqin me dyert të mbyllura, s'kam lidhje me vrasjen e tij. Tifozët e Manchesterit bëjnë këngë për futbollistin shqiptar, Guardiola i anuzaj më i miri në botë. Nën kuptimi një mitingu blu nga Alfred Sako, Shkupi kërkon shkesë të ri për emrin nga Shaban Murati. Aleati strategjik dhe armët kimike nga Ferdinand Xhaferi, protesta për votën e lirë, policia bën planin e masave, flet Dritan Ylli, do luftojmë informalitetin, shifrat larg realitetit, kujtes luan Rama e sa Toptani si e mbrojtën progradecin me francezët. Gazeta Dita: bosët e padukshëm të Kromit, ekskluzive raporti konfidencial në zyrën e ministrit Gjiknuri për situatën në Bulqiz, rrjeti 12 kompanive që zotrojnë miliardat e pasurisë së Bulqizës. Përse raporti ekspertëve ka vendosur pezullimin e licencës për një kompani turko-shqiptare e cila është në gjyq me Saimir Manen. Çfarë do të thotë që nga 12 kompani që operojnë në Bulqiz, 11 prej tyre u licencuan vetëm pas vitit 2008. Çfarë zbulon raporti për gjendjen e galerive dhe cilat janë detyrimet ligjore që nuk zbatuan firmat? Çfarë fshihet pas marrëdhënieve dhe kontratave që Saimir Manen ka lidhur me këto 12 kompani dhe kush i mbështeti për tyrë në treg? Artan Fuga, një rrëfim për familjen Çame ku urrita edhe për Çamat e sotëm, një esej në Dita për strategjinë juridike të problemit me Greqinë. Në Brendësi, kredit me probleme si mund të rikuperohen, në Bulqiz duhen bërë ndërhyrje radikale, tumore të rralla, simptoma që ngjajnë me kolitin, ushtarakët, ISSH-s zbart 434 pensionet e reja. Gazeta Shqip: agenda antikorrupsion e fyles, Shqipëria nis tur diplomatik në vendet antare për të bindur ministrat e jashtëm, Tiranës i kërkohet sforco finale për korrupsionin në nivelet larta politike para marrjes së statusit kandidat. Prokuroria, prova të reja për Arben Frokun. Gjelozia e nderi 23 gradë të vrara gjatë 2013-ës, SBA në negociata intensive me Tiranën, çfarë vjen më pas, opozita del në protest për votat, SBA nuk janë imperializmi amerikan i Enver Hoxhës, kanarinat a kan faj H. Kurban, Mega Suria vret mbi 10.000 vetë, shkollat do të hapen edhe pas dite, Mark Marquez, heroi i ri motociklizmit, fitojnë skuadrat e fundit, rihapet kampionati, udhëtimet e jashtëzakonshme të Kapuçinskit, vjen në Shqip gazetari që u burgos 40 herë do të dënua me vdekje 4 herë. Gazeta Mapo: urdhri për institucionet, qeveria shkurton me 30% administratën, ministri i financave Shkëlqim Cani urdhëron ministrit, agjencitë por dhe institucionet e pavarura të shkurtojnë me 30% fondin e pagave për vitin 2014. Administrata hyn në planin e kursimeve ku priten shkurtime në personel dhe ndryshime në strukturat aktuale të dikasterëve. Qeveria synon të kursej gati 200 milionë euro me një kosto të dhimbshme për punonjësit e administratës. Protest për votën, Basha ndal dhe heshtjes për armët kimike.
zbardhen dokumentat të arkivit të Vjenës për Ismail Qemalin, ndarje e re për pagën e deputetit anullohet vendimi i Topallit, armët kimike Meta do marrim aq përgjegjësi sa na mbajnë supet, Arben Froku shkon me alibi para gjykatës por mbetet në Qili, The Economist Tim Gjuda zgjedhet në Kosovë vetëm një shqetësim i vogël. Politika e sigurisë kombëtare dhe konsensusi si garanci nga Gjergj Lesha për Lubonjën, Kadelin dhe Kastravecët e medias nga Arben Vata, me amerikanët partner apo vasal nga Reis Çiço. Integrimi, armët kimike të Sirisë, Meta, Shqipëria ka marrë do të marrë përgjegjësi sa ka kapacitetet. Padyshim gjithçka do diskutohet dhe do të vendoset në një proces të hapur. Gazeta e Sportit, mëshirohen i Tiranë, në Bardeblut përmbysin për një minutë, Kuksi Shensoi fiton 3 pikë të arta, pas 20 vjetësh përsëritet e njëjta histori, ekipi kryeqytetas renditet në vendin e fundit. Nga ferri në Parajsë, çmendet flamurtari, përmbysje spektakolare në Konshtes për ekipin Vlonjat, Bielushnja. Gallo kishin presion, shensojnë se kënaq loja. Gjoka vuajtën por e merituan 3 pikë shindje. Mërgjyshi nuk ishte elekt, ishte ktheja e madhe. Nika humbur në shumë raste, ky është futbolli. Kategoria e parë, Apeli Arlin Norës, kurse meriton ikën. Besa fiton me vuajtje, Vllaznia humbet shansin, njemi ekipi për të mundur duhet kishim 33 pikë, thet Takaj. Panorama Sport, Kuksi fundos Tiranën, Gallo drejt çkarkimit, reagon Babasi, trajneri e meriton largimin pas 3 humbjeve, Veriorët fitojnë me përmbysje Bardeblut të fundit në renditje, flamurtarit çmendur për 3 minuta, Vllaznia ngec në Kavaj, Pelegrinazhi kuqezi ose loja e pa deshifruar, nga Riberit e Makaronat rrëfehet heroi Malo, Berisha mund të luaj për Shqipërinë, talenti kosovar i Suedis njëherë më refuzuan por unë shpresoj, Juve e shtyp Napolin një pikë larg kreut, festojnë djajt, Van Persi thyen Arsenalin, Barazimi, Milanin e ndal shtylla, Galiani drejt largimit, Spanjë shkëlqen Barcelona por humb Messin, Marquez shpallet kampion bote.